Me gjithë vërshimet dhe dëmet nga rreshjet e shiut në Kosovë jamë për para, e mira e këtyre rreshjeve është se këto ditë liçenet akumuluese si Batllava e Badovci tashmë kanë arritur nivelin maksimal të mbushjes. Sipas kompanisë rajonale të ujësjellësit Prishtina, me kapacitetet e tanishme të liçeneve do të kemi furnizim të qëndrueshëm me ujë të pishëm gjatë gjithë vitit 2021. Ka muaj që liçenin e Batllavës nuk e kemi parë më të mbushur se tani. Rreshjet e mëdha të shiut të rëna kohët e fundit kanë ndikuar në rritjen e liçeneve akumuluese të Batllavës e Badovcit, nga ku furnizohen me ujë të pishëm qytetarët të Prishtinës. Ujë të bollshëm të liçenit të Batllavës i u gëzua edhe banori kësaj ane Ymer Bajrami, por megjithatë ka një hall. Gjdo vetë këtu, si merë thotë si ishte i rëtë shumë fort. A mo probleme që kjo ka 3 vjetë me ujë, 3 pa ujë. Edhe një da gëzu shumë që ta si u mushë kjo liqene këtu, edhe për ujë të pijës që ka Prishtina, po për fatë keqë në këtu orlojnë ujë në kena ende hala. Edhe kompania ujësjellësit rajonal Prishtina ka njoftuar se niveli ujit në liçenin e Batllavës është në kuotën 635 metër, që do të thotë se ka disa ditë që ka arritur nivelin maksimal të kapërderdhjes dhe do të vazhdon të jetë si i tillë. Kurse ai i Badovcit 643.95 metër mbi nivelin e detit ose 5.90 metër nën nivelin e kapërderdhjes. Pavarësisht asaj se kjo kompani u sfidua për shkak të rreshjeve të dendura dhe vërshimeve e që ndikuan në turbullir në kanalin e Ibrit, duke i zvogluar për një kohë edhe kapacitetet trajtuese në impiante, nga zyrtarët e ujësjellësit kanë bërë të ditur se tashmë gjendja po shkon drejt stabilizimit. Madje kanë siguruar që me këto kapacitete të niveleve të liçeneve do të kemi furnizim të qëndrueshëm me ujë të pishëm gjatë gjithë vitit 2021, normalisht duke shpenzuar në mënyrë racionale.